përparim Roma. Se? Se ka program edhe është njëri i duhur i Prishtines, për atë arsye. Po besoj që përparim Roma. Se? E ka programin më të mirë për e kjerëve. Po mënoj përparim Roma, është ka jatë disa shpresa pak më të mira, po shpretësuj. O, smirna me politika... Jo me uronin, uronin jemi. Familia Roma është për të mirë e për të mirë edhe bërq popli shqiptari ja kemi me allon vëtën. E vërtet është ka që a tha kësho, ku që ashtë është. Po është familje përparimtare, i shkollum, i qetë, e meriton vëtën. Kështë, vëvës, kë shkëm i kështë. Kë haremi, i vëvës, vitia. Po duke për që kështu pasha shumë fushatën dhe mona dhe thonë programin. Vërë që ka, i vetë një kandidat që ka program dhe që është ma serios nga tjetë. Programin e ka shumë dhe mona konkret për ndihme me Prishtinë, që ta kthejmë pak në një qytet ma normalisht.